të ndrojmë zhanër të muzikës. Gjithsesi që do të vazhdojmë akoma të festojmë këtë ditë të rëndësishme. Në vazhdim, do të vim me zhanërës bavice, vjen grupi 2+2 akustik, të cilët vin me performancën live në skenë, më tutje vjen kumrije Biba dhe Flamur Plakiqe. Si je vidiš
që shonë, pashqe ku mutim t'i qonë. Falenderoj kryetarin, i cili
është i pranishëm sot me ne për të festuar për ditë të tilla, për ditën e çlirimit të Drenasit dhe natyrisht unë do të uroja që të mbledheshim gjithmonë për ditë të gëzimit të nderuar qytetar. Atëherë për gjithë që jeni të interesuar në vazhdim, unë do t'ju informoj për turnirin Rastim Kiçina i cili mbahet sonte në orën 21 në fushën sintetike në Drenas. Për të gjithë ju që keni dëshirën të shkoni dhe të shihni atje. Ju falenderoj pa dyshim që keni ndenjur dhe ndjekur këtë event të organizuar sot. Për të gjithë ata të cilët dëshirojnë të vazhdojnë të argëtohen tutje, do tjetë me ju DJ Tatoni. Faleminderit shumë edhe një herë, duke ju uruar ditën e çlirimit të Drenasit. Shëndes, kuqëzë, orele, kuqëzë.